Jemi rikthyer sërish në studio me këtë edicion informativ të orës 12. Kreu i Partisë Socialiste Edi Rama do të takojë sot shqiptarët në New York. Para këtij takimi ai u shpreu bindjen se Shqipëria do të ngrejë brenda vitit 2030 flamurin në oborrin e Bashkimit Evropian. Kryeministri Edi Rama shpreh bindjen e plotë se Shqipëria do të ndërsohet brenda vitit 2030 në Bashkimin Evropian. Kreu i qeverisë ndodhet në New York, aty ku të shtunën do të rinis turin krenar për Shqipërinë. Takimi do të zhvillohet në orën 11 me atë lokale ose 17 me orën e Shqipërisë. Në New York për takimin me shqiptarët e Amerikës, krenar për Shqipërinë që sot përflitet me fjalë të mira kudo në botë dhe plotësisht i vetëdijshëm për sfidat e jashtëzakonshme të rrugës drejt majës së 2030-s, kur me fuqinë e bashkimit ton për tek gardhit të Shërnajës, së oborrit politiko-mediatik të Tiranës, do të ngrejmë flamurin e Skënderbeut dhe Ismail Shemalit në oborrin e Bashkimit Evropian. Në mesazhin e tij para takimit me shqiptarët, Rama i kujton diasporës garantimin për të votuar nga jashtë vendit. E shtun 26 tetor, në të parin takim pas vendosjes së të drejtës së çdo shqiptari jashtë Shqipërisë, për të zgjedhur drejtimin dhe udhëheqjen e vendit për 4 vitet e ardhshme, duke votuar nga aty ku banon jashtë atdheut. Në New York, pritet të marrin pjesë rreth 2000 shqiptar dhe nuk do të mungojnë këngëtarët në nisjet e takimit. Fjalimet e konfirmuara janë ato të drejtuesit politik të diasporës, Taulant Balla dhe kryeministit Rama. Në datën 3 nëntor, kreu i qeverisë do të jetë në Greqi për takimin e radhës me shqiptarët. Kësaj radhe, takimi do të zhvillohet në qytetin e dytë më të madh të Greqisë, Selanik. Ndryshe nga takimet e majtë në Athinë dhe Milano, formati do të jetë më i ngushtë. Takimet do të zhvillohet në holle hotelesh dhe jo në stadium. Kryetaria e Kuvendit Elisa Spiropali e shef plotësisht të mundur antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian deri në vitin 2030. Në një intervistë për Klan News, Spiropali thosë se është më rëndësi që të vijohet me hapjen edhe të kapitujve të tjerë të negociatave. Në një intervistë ekskluzive për televizionin kombëtar Klan News, kryetaria e Kuvendit Elisa Spiropali e ka veçuar datën 15 tetor si një ditë historike me hapjen e negociatave për Shqipërinë në Bashkimin Evropian. 15 tetori ishte një datë shumë e rëndësishme për Shqipërinë për çelën e negociatave për kapitujt e parë, për themeloret, dhe është më rëndësishme ne të vijojmë me konferencat e tjera ndërqeveritare, me kapitujt e tjerë dhe sigurisht kjo është një dallëndyshe e parë, por shumë e rëndësishme, një gur themeli për rrugën tonë. 2030-a është e mundur. Faleminderit, absolutisht është e mundur. Spiropali e dha këtë deklaratë gjatë vizitës që kreu në Kolegjin e Europës në Tiranë. Në këtë kolegj studiojnë 32 studentë nga 22 komsi të ndryshme. Zyra e përfaqësimit të Kolegjit të Evropës është hapur në Tiranë në vitin 2023 si një hap i rëndësishëm në rrugën drejt themelimit të kampusit të kryeqytetit shqiptar, si një iniciativë rëndësishme që do të fuqizojë brezin e ashëm të liderëve dhe diplomatëve. Shqipëria renditet e para në rajon përsa i përket prokurimet publik të ftuarit e radhës së kryeministrit Rama në episodin e podcastit të tij ishin drejtues të kësaj agjencie. Progresi i bërë në fushën e prokurimeve publike afron Shqipërinë drejt Bashkimit Evropian. Në podcastin flasim, kryeministri Rama kishte të ftuar drejtuesen e agjencisë së prokurimit publik Reida Kashta dhe drejtorin e komisionit të prokurimit publik Jonaid Myzyri. Duke ju referuar raportit të ekspertëve, kreu i qeverisë bëri publik lajmin se Shqipëria renditet e para në rajon përsa i përket standardeve të prokurimeve. Shqipëria konsiderohet me një nivel të lartë për afrimi dhe është një nga pak fushat ku ne konsiderohet me një nivel të lartë për afrimi. Që do të thotë me një nivel të lartë performanse në fushën e prokurimit publik. Dhe çfarë do të thotë që në fushën e prokurimit publik, raporti i Sigmas për Ballkanin Perëndimor e klasifikon Shqipërinë në vendin e parë dhe me një diferencë, me thënë të drejtën, prej 10 pikësh nga vendi i dytë, që është Malizi, mos gabojmë, e pastaj me radh. Kryeministri Rama kërkoi që të konsolidohet niveli i këtij procesi. Për gjithë ata që flasin për korrupsion, për QVNSB-et, për këtu gjithë vjedhjen e tjerë, në krye
të vëndeve të rajonit përsa i përket standardeve të prokurimit publik. Po ashtu duhet a përsëris që Shqipëria në procesin e negociatave përsa i përket prokurimit publik nuk ka piketat ndërmjetme. Pra, progresi i bërë në këtë fush konsiderohet një progres që e parafron Shqipërin në mënyrë të besueshme me Bashkimin Evropian si një shtet i Bashkimit Evropian dhe në këtë proces të mëtejshëm kërkohet konsolidim i këti niveli që konsiderohet një nivel i kënaqshëm, po themi, në këtë fazë. Drejtoresha e Agjencisë së Prokurimit Publik shpjegoi arritje duke theksuar se kuadri ligjor është përmbushur pa u hapur ende procesi me Bashkimin Evropian. Ky vlerësim bëhet duke pasur referencë parashikimet e direktivës së Bashkimit Evropian. Në këtë kuptim konsiderohemi në nivelet më të larta krahasuar me Malin e Zi, por duhet kujtojmë që Mali i Zi ka 10 vjet që ka hapur kapitullin 5. Pra ka hapur në 2014 dhe jemi në 2024 dhe janë ende në të njëjtin stat në cilin ne jemi tani. Pra ne kemi bërë këto detyra pa e hapur ende këtë proces. Nga ana tjetër, ajo që vlerësohet është kuadri administrativ, kuadri institucional. Dhe ne kemi kuadrin institucional që vjen në të njëjtën linjë me Bashkimin Evropian dhe sigurisht me disa nga vendet e Ballkanit jemi edhe më mirë. Drejtori i Komisionit të Prokurimit Publik, Jonaid Myzyri, theksoi se nga 10 indikatorë të analizuar, Komisioni ka marrë 90 pikë nga 100 të mundshme. Për sa i përket cilësisë së vendimarrjes, ka marrë pikët maksimale. Në vitin 2023, vetëm 4.5% e vendimeve të këtij komisioni u ankimua në gjykatë, kundrejt 9.8% që ka qenë në vitin 2020. Deputeti socialist Plaren Dreca merret i pandehur nga SPAK, ndaj tij është ngritur akuza e shkeljes së barazisë në tender, a bëhet fjalë për rikonstruksionin e 4 komisariateve në vend. SPAK merr zyrtarisht e pandehur deputetin socialist Plaren Dreca. Përmes avokatit të tij Ermal Yzeiraj, prokuroria e posaçme i ka komunikuar akuzën e shkeljes së barazisë në tendera. Dreca akuzohet për abuzim me një tender për rikonstruksionin e 4 komisariateve gjatë kohës që mbante pozicionin e sekretarit të përgjithshëm të Ministrisë së Brendshme. SPAK nisi hetimet pas kallëzimit të kontrollit të lartë të shtetit. Kjo institucion dyshon se zyrtarët të Ministrisë së Brendshme kanë lejuar shkeljen e ligjit në tenderin për rikonstruksionin e komisariateve të Vlorës, Mirditës, Pogradecit dhe Ati numër 4 në Tiranë. Gjithashtu KLSH thekson në njoftimin e korrikut të vitit 2021 se ka pasur rritje të pa argumentuar të vlerës së kostove të projektit në procedurën e prokurimit. Auditi financiar u kryer në Ministrinë e Brendshme për vitet 2018, 2019 dhe 2020. Në lidhje me këto shkelje, kontrolli i lartë i shtetit depozitoi kallëzim penal në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. SPAK-i kërkon gjykatës ndryshimin e vendimit të shkallës së parë për Alqi Blakon dhe Lefter Kokën, të cilët u shpallën të pafajshëm për shpërdorim detyre. Ish-ministri kërkon pafajësi edhe për dy akuzat që është dënuar. Pas disa seancash të dështuara, të premte në zhvilluar seanca për çështjen e inceratorit të Elbasanit në gjykatën e posaçme të apelit, SPAK ka relatuar përballë gjykatës ankimin e bërë kundër vendimit të shkallës së parë që shpalli të pafajshëm Alqi Blakon për shpërdorim detyre. Për të njëjtë vepër pafajësi mori dhe ish-ministri i Midisit Lefter Koka, por u dënuar për korrupsion dhe pastrim parash me 5 vite 6 muaj burg. Kërkesa e SPAK para gjykatës së posaçme të apelit ka sjellë edhe reagimin e ish-ministrit, i cili ka kërkuar pafajësi. Jam i pafajshëm, ju po kërkoni të më dënoni mua si peshkun e mall, por nuk jam un peshku i mall. Unë jam biznesmen dhe nuk kam pasur nevojë të më paguaj biletat e udhëtimit Mirel Mërtiri. Avokatet e tij thanë që biletat e rezervuara janë 3 vjet më vonë sesa lidhja e kontratës. Prokurorët pse nuk marrin si referencë kontratat e tjera për lëndfidhe si ai i Vlorës dhe Lezhës që janë më të shtrenjta? Pse e ndat dosjen apo që të më dënoni sa më shumë mua? Ish-ministri i Midisit nuk i ka kursyer akuzat në drejtim të Monika Kryemadhit. Ai kërkon që gjykata të vendos drejtësi. Ky është fiks kallëzimi i bërë nga Monika Kryemalli. Doni të gjeni korrupsionin, hapni telefonin e Monikës. Nuk më dënoni dot për korrupsion. Megjithse ka kaluar një vit, konkluzionet e prokurorëve janë të njëjta. Unë e kuptoj që institucioni do të marrë kredibilitet dhe kjo gjykatë do të jetë në presion, por besoj se do të jepni drejtësi dhe do të ngriheni në nivelin e duhur të integritetit. Ish-ministri i Midisit Lefter Koka ka folur në gjykatë për të paktën 20 minuta në lidhje me këtë çështje. Ai është dënuar për dosjen e inceneratorit të fit me 10 vite burg për shkak të gjykimit të shkurtuar i ulet 1/3 e dënimit dhe përfundimisht u dënua me 6 vite 8 muaj heqje lirie.
Ndaj kokës është caktuar një masë tretë sigurimi edhe për çështjen e inceneratorit të Tiranës ku dyshohet për shpërdorimin e tyre. Prokuroria e posaçme e ka mbyllur hetim edhe ka dërguar për gjykim çështjen e Raimonda Dashit, i ish drejtoreshës së kadastrës së Durrësit. Ajo akuzohet për pastrim parash me një grup kriminal që aktivitetin e kryente jashtë vendit. Krahas ish drejtoreshës Dashi, SPA ka ngritur akuzë edhe për biznesmenin Ardian Malasi dhe për dy vëllezër nga Fieri, Besian dhe Leonard Ramaj, të dënuar nga autoritetet belge për trafik të lëndëve narkotike. Mbitarë ndojnë akuzat pastrimi produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale kryer në formën bashkëpunimit të veçantë, grupi strukturuar kriminal dhe kryerja e veprave penale në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. ...195 kg kanabis rezultua në magazinin që u zbulua nga policia në fshati Voskop të Korçës. Janë arrestuar organizatori e aktivitetit dhe bashkëpunëtorët e tij, ndërsa në hetim janë edhe 3 gra që merreshin me paketimin e drogës. Kjo magazin në Voskop të Korçës ishte përshtatur për tharjen e bimve narkotike, procesi kryej përmes ngrohjes me energji elektrike, me lidhje të palishme që u zbulua nga policia. Brenda saj uniformat blu gjetën 195 kg lënd narkotike, si dhe 100 fidan që ishin në proces pjekjeje, e më pas do të bëj përpunimi i tyre. Gjatë aksionit të zhvilluar nga policia e Korçës, u kapën në flagrancë edhe 7 persona, mes tyre organizatori kësaj veprimtarie, si dhe bashkëpunëtor të tij, për të cilët gjykata ka vendosur masën e sigurisë arrest në burg. Gjatë operacionit brenda magazinës, u gjetën edhe 3 gra, të cilat merreshin me ndarjen e doza dhe paketimin e lëndës narkotike. Mësuhet se ato vinin nga Cërriku e punonin në këtë magazin, dërsa do të hetohen në masën detyrim paraqitje. Veç tyre shpallur në kërkim edhe një tjetër person, i dyshuar si i përfshirë në këtë veprimtari, dërsa vijon puna për të zbuluar edhe të tjerë të përfshirë në këtë aktivitet. Sipas policisë, kjo magazin ishte përshtatur për përpunimin e lëndës narkotike prej disa muajsh, dërsa personat që merreshin me këtë aktivitet ishin në hetim prej kohësh nga blut. Nga burime policore, mësohet se lënda narkotike do të bëj gati për shitje, kryesisht në qytetet të Juglindjes. Policia ka identifikuar autorin e plagosjes së dy fisht në Don Bosco, krimi ndodhur para dy muajsh, ai është shpallur në kërkim, ndërsa dyshohet se është vrasës me pagesë. Policia e Tiranës ka identifikuar një prej autorëve të atentatit të ndodhur në 3 shtator të këtij viti në Don Bosco, ku mbeten të plagosur Kastriote Lezaj dhe Reinaldo Metushi. Ai është 23 vjeçari Denis Tahiri, i cili ka patur rolin e organizatorit të punës për të kryer atentatin, por edhe një nga personat që ka qelluar në drejtim të dy të plagosurve. Pothuajse 2 muaj pas ngjarjes, 23 vjeçari është shpallur në kërkim pasi gjatë operacionit të orëve të para të mëngjesit të së premtes nuk u gjet në banesë. Ndaj të riu, gjykata e kryeqytetit caktoi masën e sigurisë arrest në burg në mungesë për 2 vepra penale, vrasje në rrethana të tjera cilësuese kundër 2 ose më shumë personave e mbetur në tentativë dhe armbajtje pa leje. Ndaj Tahirit janë gjetur prova konkrete të cilat binden gjykatën për të dhënë vendimin e masës në mungesë. Bëhet fjalë për prova biologjike të gjetura në mjetin e djegur në fshatin Qereg dhe pamje të kamerave të sigurisë. Blut po punojnë për identifikimin e autorëve të tjerë të atentatit bashkëpunëtor të Tahirit. Elezaj dhe Metushi u qelluan teksa po pinin kafe në një lokal në Don Bosco. Agresorët ndoqën lëvizjet e dy të plagosurve dhe shtin në drejtim të tyre me 7 plumba. Makina tip Golf 5 e shkrumbuar që u përdor në krim hyri në Shqipëri përmes pikës kufitare të Morinës në Kukës. Shkëmbimi i informacioneve me paljen kosovare mësohet se ka ndihmuar për zbardhjen e identitetit të njërit prej agresorëve. Shkaku i atentatit akoma mbetet i paqartë, por e shkuara kriminale e njërit prej të plagosurve, Kastriote Lezaj, i dënuar më parë për prostitucion në Itali, është një prej pistave kryesore të hetimeve. Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj ka zëvendësuar disa drejtues të institucioneve në varësi të bashkisë, ndryshimet janë bërë nga policia bashkiake në qendrat sociale. Kryebashkiaku i Tiranës ka zëvendësuar drejtorët e disa prej institucioneve më të rëndësishme të bashkisë së kryeqytetit. Në emrat e rinj janë emëruar në detyrë Elda Muçi në drejtorinë e ysjellës kanalizimeve. Policinë bashkiake do ta drejtojë Toni Beni. Në krye të ndërmarrjes së rrugëve dhe ndriçimit është emëruar Piro Sinjari, kurse drejtimin e Agjencisë së Mbrojtjes së Konsumatorëve e ka marrë përsipër Blerta Darda. Tirana Parking do të drejtohet nga Flavio Barçi, ndërsa Kopshti Zoologjik nga Arvis Rahmani.
Gjithashtu janë ndryshuar edhe drejtorët e dy qendrave sociale. Ajo komunitare në Shkos do të drejtohet nga Aldo Aga, ndërsa qendra sociale Streza do të drejtohet nga Gentiana Lasku. Në drejtimin e shtëpis studio Kadareja Golli është emëruar Anisa Ymeri, kurse drejtori rezidencës studentore do të jetë Renato Pasholari. Kryebashkiaku Erion Veria tha se Bashkia e Tiranës ka aktualisht 10 fishin e buxhetit që gjeti 9 vite më parë. Ai theksoi se kjo u arrit edhe nga transformimi rrënjësor i sistemit të taksave dhe tarifave vendore. Drejtoria e taksave dhe tarifave vendore të Tiranës certifikohet me ISO 9001. Sipas kryebashkiakut Erion Veliaj, ky certifikim tregon transformimin rrënjësor të sektorit të taksave dhe tarifave vendore 10 vitet e fundit. Detyra jonë është që t'i shërbejmë gjithëve. Edhe në këtë sens, besoj që ky vlerësim i dekërs dhe ky filter që po kalojnë gjithë institucionet tona për transparencën, për përgjegjshmërinë dhe për eficiencën është për të theksuar pikërisht këtë. Jemi që t'i shërbejmë gjithëve, jo që t'i pëlqejmë gjithëve. Sipas Veliajt, sot Bashkia e Tiranës ka më shumë se 10 fishin e buxhetit që u gjet në vitin 2015. Spari i institucionit tatim taksave ka ndryshuar në 10 vitet e fundit në mënyrë të jashtëzakonshme. Ka 10 fishuar buxhetin e Bashkisë Tiranës. Sot Bashkia e Tiranës ka më shumë se 10 fishin e buxhetit që ne gjetëm në vitin 2015. Është i njëjti qytet. Duke u ndalur tek nisma për pensionistët, të cilët do të udhëtojnë falas në transport publik duke nisur nga janari i vitit tjetër, Veliaj tha se ndikim pozitiv në këtë nismë kanë të ardhurat nga taksat të cilat po shfrytëzohen për moshën e tretë. Flasim më tej për shëndetësi, studimet faktojnë se rreziku për të prekur nga kanceri i gjirit është në 1 në 8 gra. Pluzat e bardha bëjnë apel që gratë e moshës nga 40 deri në 60 vjeç të bëjnë kontrollet e gjirit çdo vit, ndërsa ato që e kanë në rrethin e ngushtë familjar, persona që janë prekur nga tumori i gjirit, kontrollet duhet i bëjnë në moshë më të hershme. Sipas të dhënave të Institutit të Shëndetit Publik, gjatë vitit të fundit janë diagnostikuar 774 raste të reja me tumor të gjirit. Sipas Denis Godaj, mjek i specializuar në kirurgjinë e gjirit, prevalenca botërore e prekjes nga kanceri i gjirit është 1 në 8 gra, po për ato që kanë pasur historik në familje të prekur nga kjo sëmundje, rreziku rritet edhe më shumë. Risku për të zhvilluar kancer gjiri gjatë jetës për secilën femër në mënyrë individuale është në 8 femra njëra prej tyre do ta zhvillojë, pra do të ketë kancerin e gjirit dhe që e bën këtë sëmundjen më të rrezikshme dhe më të shpeshtë në tek që prek femrat sot në botë. Sa më e afër të jetë lidhja midis personit që ka pasur kancerin më përpara dhe atij që është tani, është risku rritet edhe shumë më tepër, pra që mund të shkojë 1 në 2, 1 në 3 varet. Sipas mjekut është shumë e rëndësishme që çdo grua mbi moshën 40 vjeç të bëjë kontrole periodike të gjoksit. Në përgjithësi, sugjerimi është që mas moshës 40 vjeç, pra 40 deri në 60 vjeç, kontrollet të jenë të rregullta sepse kjo është popullata që është studuar më mirë dhe që dihet që ka më rrisje më të larta. Por për ata që kanë ngarkesë gjenetike, sugjerohet që të fillojë më shpejt. Ka sugjerime 25, por 30 është më optimale. Pra mas nga mosha 30 e sipër, këta persona duhet bëjnë kontrole rutinë. Një tjetër shqetësim që ngre mjeku është edhe ulja e moshës së pacienteve që preken nga tumori i gjirit. Fatkeqësisht vitet e fundit është vënë re një ulje e moshës dhe moshat ne kemi pas raste dhe gjatë fatkeqe në sensin që kemi filluar që nga mosha 18, 19, 20, pra që janë mosha që më përpara nuk shihej kjo sëmundje. Gjatë muajit tetor, oraret për kryerjen e mamografisë janë më të zgjatura dhe mund të kryhen falas pa rekomandimin e mjekut. Në muajin roz, një artiste nga Kosova ka marrë një nismë të veçantë, e cila ka ngjallur jo pak reagim. Ajo recipet e tatuara nga gratë i bën çanta. Fitimet nga shitjet shkojnë për të ndihmuar vajzat dhe gratë e prekura nga kjo sëmundje. Në këtë ditë me diell tetori në Prishtinë, gratë rreshtohen në një tesk për të dhuruar recipeta që më pas do të shndrohen në çanta. Paratë fituara nga shitja e çantave shkojnë për gratë që janë diagnostikuar me sëmundjen e kancerit të gjirit. Nisma është pjesë e një projekti të nisur nga artistja Ermira Murati për të rritur ndërgjegjësimin për këtë sëmundje të gratë. Ne kemi ardhur për kro festivalin Shiroj Cicat, edhe kemi ardhur me dhurusitinat, të cilat pastaj shkojnë në kontribute për gratë e prekura prej kancerit të gjirit. Çantat e bëra me recipeta nga të gjitha madhësitë dhe ngjyrat shfaqen më pas në rrjetet sociale.
Sytjenat kthehen në çanta dhe mandej këtu publikohen në rrjetet tona sociale dhe prej shitjeve tyne që krijohet grumbullohet fond për mjë ndimu grave të prekura me kancer gjirit. Dhe më thonë, qka mundemi ne me bo është të ofru gjanat e tyne esenciale që ju duhen, të ofru proteza, brusa, medikamente. Nga studio e saj, e cila ndodhet vetëm pak metra larg xhamisë kryesore në Prishtinë, artistja Ermira Murati është e vetëdijshme se nga nisma e saj ka patur edhe kritika. Kjo që jam të e bon është shumë provokuese dhe nuk është shumë nuk krijon shumë rati për shumë njerëz, edhe gjatë rrugës domethënë e kuptoj. Është proces shumë i natyrshëm, po mandej pasojat janë shumë të mëdha të asaj që e bëj. Po them që gjallët polemika të mëdha, kam marrë kërcënime ndryshme, ngjashme edhe me festivalin, kam marrë kërcënime ndryshme, po mu më pëlqen kur ata reagojnë edhe kuptoj që në qëtë mënyrë na kena mërit e ta, edhe për mu kjo mjafton. Murati njihet në Kosovë për punën e saj që ngjallë reagime të forta. Dy projektet e saj të mëparshme, njëri që tregonte dy burra me veshje kombëtare shqiptare duke u puthur me njëri tjetrin, dhe tjetri që tregonte kryeministin Albin Kurti duke shkëmbyer një puthje me liderin serb Aleksandar Vučić, kanë ngjallur reagime të mëdha. Nga veriu në jug Shqipëria po preferohet nga turistët e huaj edhe për gjatë periudhës së vjeshtës. Ekspertët e turizmit thonë se preferohet për natyrën, historinë, kulinarinë, por edhe për çmimet e favorshme. Flukset turistike vijojnë të jenë të larta dhe gjatë vjeshtës në vendin tonë. Historia, kultura, tradita, por dhe kulinaria janë vetëm disa nga arsyet se përse të huajt po zgjedhin Shqipërinë edhe gjatë kësaj periudhe. Mjafton të qëndrosh disa minuta pranë sheshit Skënderbej në kryeqytet dhe mund të shohësh turistë shumë të cilët ndalesën e parë e kanë tek ky shesh i rëndësishëm. Përveç Tiranës, ekspertët e turizmit rendisin disa nga zonat më të frekuentuara nga të huajt, siç janë Razma, Voskopoja, Thethi, Lezhë e mjaft destinacionet e tjera. Në këtë periudhë, destinacionet më kryesore të cilat viziton më tepër janë dy që mbeten gjatë kohës on top që i quajmë, që është Razma 1 dhe Voskopoja. Duke shtuar edhe një pjesë mirë të destinacionet e tjera, që është për shembull pjesa e Luginës Valbonës, apo Thethi që është kthyer në këtë kohë të fundit një ndër trendet më interesant, kemi edhe shumë bujtina të cilat janë ndër këto, është për shembull edhe pjesa Mrizit Zanave që frekuentohet shpesh afër Lezhës, edhe pjesa Malit të Morrit Berat, edhe Gjirokastra. Polakët janë më besnikët sa i përket vizitave në Shqipëri, por ekspertët shprehen se është shtuar ndjeshëm interesi gjermanëve për Shqipërinë. Janë rritur një pjesë e mirë polakëve kryesisht dhe gjermanët, cilët po zëvendësojnë, deri vjet ishte pjesa më e madhe e grupeve që vijnë nga Polonia, ndërsa si vjet janë gjermanët që po dominojnë, edhe po kërkojnë ato hapësirat e tyre për shkak edhe të kulturës, duke ardhur nga një kulturë larg, siç janë visigotët, cilët ishin eksploruesit e parë në Europë sa i përket pjesës apo terrenit malor. Çmimet konkurruese dhe traditat e vendit ton shtojnë gjithnjë më shumë interesin e të huajve sipas ekspertëve për vendin e shqiponjave. Pjesa që një është ajo që më tepër i bën ata kryeshtar, edhe pjesa historike e cila, duke qenë se Shqipëria do ta dini është një vend i vogël, por do vend më të vjetra të Evropës, edhe kanë shumë kuriozitet për të njohur një pjesë më të historisë, sidomos edhe periudhën e komunizmit, e cila është një periudhë shumë e panjohur për një pjesë mirë të huajve. Jo vetëm pjesa kulturore, por edhe pjesa artistike, sidomos të elementet e veçantë që kemi pjesa e veshjeve të tjera, ato kanë më tepër kurreshtje, pjesë mirë ne guidave turistike mundohen të dërgojnë nëpër ato punishte e vogla që ne kemi, për shkak të se është një pjesë e traditës tonë me cila kërkohet shpesh nga të huajt. Përgjatë periudhës janar-shtator të këtij viti janë regjistruar mbi 4.5 milion vizitorë në zonat e mbrojtura dhe mbi 1 milion vizitorë në sitet e kulturës. Në Durrës bizneset dhe punonjësit kanë mirëpritur nismën pagesa jashtë sezonit. Operatorët turistik thonë se personeli do të jetë kështu më i kualifikuar dhe shërbimi më cilësor. Propozimi i qeverisë që parashikon pagimin e punojësve sezonale dhe përgjatë periudhave jashtë sezonit është mirëpritur nga operatorët turistik dhe punonjësit. Gjergji Plasa, student që punon në turizëm, e cilëson këto si një nga nismat më të rëndësishme të qeverisë në mbështetje të studentëve. Duke pasur një pagesë
minimale, është një suport si për nevojat tona personale, ama është një suport nga ana profesionale sepse me këtë pagesë ne jemi të lidhur me punën që kemi bërë 3 muaj të verës, jemi të lidhur me subjektin përkatës, edhe na bën, na motivon ne për të vazhduar përpara dhe pse jo për të zhvilluar në atë fushë që ne kemi zgjedhur. Pas përfundimit të 3 muajve të punës sezonale, studentëve u duhet të kërkojnë punë të tjera për të mbuluar shpenzimet. Me këtë nism, ata jo vetëm që mund të sigurojnë të ardhurat e nevojshme, por edhe mund të zhvillojnë aftësitë e tyre profesionale. Fusha hotelerisë turizmit në momentin për Shqipëri është ndër fushat që të rinj shqiptar mund të punësojnë më lehtë, po madje edhe për të ardhurat mujore është me të vërtetë një mbështetje e madhe për to në aspektin monetar, sepse duke marr pagesat në këto momente që flasim, me hoteli turizëm mund të krahasohet shumë mirë me një punonjës banke ose me fushat e tjera të tregut në Shqipëri. Operatorët turistik thonë se largimi i punonjësve sezonal dhe trajnimi i vazhdueshëm i stafit të ri paraqesin sfida të mëdha për turizmin. Andaj ata e shohin si zgjidhje pagimin e punonjësve gjatë periudhave jashtë sezonit për të siguruar mbajtjen e tyre. Kjo nisëm më shumë e mirë pasi puna në turizëm nuk do konsiderohet më një si punë sezonale, por do konsiderohet si një punë e qëndrushme dhe afatgjatë. Pra, në momentin që kjo punë do konsiderohet e qëndrushme dhe afatgjatë, do jetë një punë e preferuar të cilët dhe punojësit kanë dëshirë ta bëjnë. Operatorët turistik besojnë se zbatimi i kësaj nisme do të rrisë cilësinë e shërbimeve dhe do të ofrojë më shumë stabilitet në sektorin turistik. Në raporti është diku te 30% janë punonjësit sezonal që shtohen dhe largohen gjatë sezonit dimrit. Pra, nëse këto punonjës do ishin gjatë gjithë kohës së lidhur me subjektin, atëherë do kishin mundësi edhe të kishin trajnime më të kualifikuara dhe do kishin mundësi të kishin ta shihnin këtë punë si profesion. Administratorët turistik kanë kërkuar prej kohësh këtë reformë për të adresuar mungesën e fuqisë punëtore, një situatë që i ka detyruar të rekrutojnë punonjës sezonal kryesisht nga vendet aziatike.